Në kuadër të aksionit të ujit, këtë dënim ka nisur aksionin në terren në biznesin e qytetit të Shkodrës. Data një shkurt ishte lajmëruar dhe më herët për këtë aksion të marrë nga ndërmarrja ujësies kanalizime dhe institucioni prefektit. Nga ndërmarrja ujësies kanalizime Shkodër janë ngritur katër grupe task force e puna ka nisur me biznese dhe lavazhe që nuk kanë kontrata për përdorimin e ujit. Nga ndërmarrja ujësies kanalizimeve Shkodër janë ngritur katër grupe terrenit, task force terrenit, të cilat kanë filluar punën në terren sipas udhëzimit të aksionit të ujit. Puna fillon me bizneset dhe njësi tregtare të tjera si Lavazho, të cilat nuk kanë kontrat me shoqërinë ushqyese kanalizime për furnizim me ujë të pishëm apo edhe shkarkim dhurave të përdorura dhe ato që të cilat nuk janë të pajisur me ujë matës. Ky është një rast tipik ku njëri nga grupet e terrenit ka evidentuar një problematikë të tillë, janë kryer veprime procedurale nga grupi i shoqërisë, ujësies kanalizime, me mbështetjen e policisë së rendit dhe sipas legjislacionit janë bërë shoqërimet në komisariat. Gjithashtu i bëhet thirrje qytetarëve që të mos presin ditët e fundit, por të bëjnë deklarimet e tyre në kohë. Po bëjmë një thirrje të gjithë klientëve familjarë për të cilët afati i formalizimit ose i vetë deklarimit të shtyrë edhe një muaj, që të mos presin ditët e fundit, të mos vonojnë për të bëjnë deklarimet e tyre për pajisjen me kontrata për ata që s'kan, për pajisjen e matës për ata që s'kan matës, në mënyrë që kur të fillojë të mbaroj ky afat, mos ndodhen përballë situatave jo të kënaqshme në raport me zbatimin e ligjit. Sipas gjikës, puna në Shkodër duket e mirë organizuar dhe është një shembull për të ndjekur edhe nga bashkitë të tjera.